I Bishi Bishi, këshilltar në kuvendin komunal të Gjilanit për tre mandate rresht nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Dega në Gjilan, ka bërë me dije se ka dhënë dorëheqje të parevokueshme nga të gjitha pozitat në AAK, duke përfshirë edhe antarësinë në të. I Bishi, deri më tani, ka qenë kryetari nën Degës në fshatin Dobërçan, nën kryetari par i AAK-s, Dega në Gjilan, shefi grupit të këshilltarëve të këtij subjekti në kuvendin komunal, si dhe antari Komitetit për Politikë dhe Financa. I Bishi ka theksuar se pas një analize dhe vlerësimit që ka bërë tash për sa kohë, por edhe pas përpjekjeve të shumta që ka bërë për të instaluar një model tjetër për t'i tejkaluar mospajtimet dhe situatat e ndryshme për të bërë zgjidhje të drejtë të çështjeve, si dhe mospajtimeve, ka vendosur të marrë një vendim të cilin e ka konsideruar as pak të lehtë për të, dorëheqjen e parevokueshme nga të gjitha pozitat në AAK. Ajo që ka ndodhë në parti është që unë mu më ka shty me u largu është sepse kohën e fundit unë nuk kam vrejt një organizim të mirë fillt edhe një përgjëtësi cilën e ka marë pikrisht kryetari i partis i zxedhën para 4 muj, 3-4 muj. Kështu që të e analizu kretat situatë pak njëtësin pa përgjëtësin, unë kam vendosë drejtë me thonë që të ndajë rrugtimin me Aleancën. Si pas i Bishit, kontributi i ti i dhe në parti nuk është vlerësuar deri në fund, e kjo ka bërë atë të mendoj se a do të jetë këshiltari pavarur dhe përsa ko, por edhe ti bashkan gjitet në do një subjekti tjetër politik, ku i Bishit thot se mund të jep kontributin e ti personal, por edhe si parti, karshi qytetarve, respektivisht karshi votuesve të ti. Qëndrimin në kuvend si pavarur, në menoj që nuk mund me shërby qytetarin, ose nuk mund me kry detyren ashtu që edhe e ka si rol që e ka qytetari komunal. Në oferta që nga dita parë ka pas oferta për matë ndryshme dhe, për tash për tash nuk mund me bo publike se ka do të rrugtoj. Me gjithatë, sigurisht që nuk do tjetë fundin në karrierën time, për arsye se unë menoj me vazhdu me politikë, po sigurisht që do të vazhdoj me një subjekt në cilin do të vlerësohet puna dhe kontributi i kujt do të qoftë, nuk është të thonë në këtë rast i imi, po i kujt do të qoftë, për shkak se fundja ne për atë edhe angazhomi për me u vlerësu puna e jonë. Por cila do të jetë partia politike që do të vlerësoj punën dhe angazhimin e asamblisit të Bishi Bishi? Kone fundit kam pas takim me krerët e Parti Social-Demokrate, Parti Ere, e cila ndoshta do të mirë pritet edhe nga qytetartë, por unë du të analizoj planin, programin e Socialist Parti, cila më ka ofru, dhe me thonë, bashkëponim, dhe të jenë pjesë e tyne për arsye se qëllimi im personal është që në rend të parë ta kemi planin, projektin për zhvillimin e vendit. I Bishi tani më i dorëhequr nga AAK dhe këshilltari pavarur në kuvendin komunal pret për t'i u bashkangjitur ndo një subjekti tjetër politik, ku thot se do të ketë prioritet kërkesat dhe nevojat e qytetarëve.